Do të flasim për festa, do të flasim për festat bukura, sidomos kur ato janë fetare, marrin një tjetër kuptim, jo sepse kanë kuptim të drejtë për drejtë teologjik, por sepse bëhet me ndjeshme, bëhet me dashur, më përcillen mesazhe gjithmonë të bukura kur ka festa fetare, por jo vetëm, do të flasim për atë që nesër është një nga festat më të mëdha në kalendarin liturgjik të besimit islam, për festën e Kurban Bajramit. Unë kënaqësi si kam të kem në studio një mik të timin, por dhe të studios teologun Vladimir Kera. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Faleminderit. Nesër keni një ditë shumë të rëndësishme, pas fitër Bajramit, pas disa muajsh të mos gaboj që bie, dy muaj e pak, ju festoni festën e Kurban Bajramit nesër. Çfarë rëndësie ka kjo për besimtarët myslimanë? Në fakt, festa e Kurban Bajramit lidhet edhe me ritualin e haxhit, pra që të gjithë besimtarët myslimanë drejtohen për pelegrinazhin në Mekë, edhe ajo ka një lidhje të, si thuash, me këtë ritual kaq të rëndësishëm për besimtarët, që është vizita e Mekës një herë në jetë për atë që ka mundësi. Dhe ju rituali, lati e keni realizuar? Unë kam qenë në vizitë e Mekës, ndërsa haxhin nuk e kam realizuar. Nuk e keni bërë? Ndërsa umrën po, pra ka një vizitë e Mekës. A bëhet në fillim vizita e Mekës, po, pastaj? Për të kuptuar pak a shumë se si funksionojnë dhe ritualet, sepse haxhi ka një impenjim tjetër, ka një angazhim shumë më serioz, ka një, është edhe një falloj forme, edhe një lloj sakrifice. Por haxhin akoma se kam kryer, kështu që shpresoj që ta realizoj. Megjithatë, festa e Kurban Bajramit pra përkon me këtë vizitën e gjithë besimtarëve nga gjithë bota, patjetër ai që ka mundësi. Mundësia është edhe fizike, edhe ekonomike, pra janë të dyja të rëndësishme. Të gjithë besimtarët sot, pra në këtë ditë që jemi sot, qëndrojnë në një kodër që quhet kodra e Arafatit ose kodra e njohjes, kështu njihet ndryshe. E njohjes në shumë dimensione, njeriu me mëkatet e tij, me veten e tij, është një qëndrim vetëm me veten, është totalisht njeriu që ndron me veten e tij. Ndërsa të nesërmen ajo kremtohet me kurbanin, pra që njihet ose falja e Kurban Bajramit, simbolika e profetit Ibrahim ose Abraham që njihet në Bibël, që Zoti e solli për të zëvendësuar flijimin e djalit të tij, të cilin e pa në ëndër, siç thon, pothuajse gjithë librat e shenjtë. Dhe kjo Kurban Bajram është simbolika. Domethënia në fakt sot, nëse do ishte e duhur, në një kapitalizëm të egër, do thoja unë, ku njeriu është në luftë të jashtëzakonshme me disa ti dhe materjes, pra është kush mund të dominoj njëri tjetërin dhe kush mund të mbys njëri tjetërin në farë forme, do ishte shumë madhështore që ky mesazh të vlente dhe të thuhej dhe të kuptohej që njeriu, pra materja është për njeriu dhe e kundërta. Çdo gjë, çdo send, çdo produkt vlen nëse i vlen njeriu. Është në funksion. Dhe nëse ajo na robron njeriu, na nxjerr njeriu nga njerëzorja, na shkatron njeriu si qenie, duhet parë marrëdhënia jonë me botën, pra duhet edhe një herë rikthyer. Dhe këto festa vijnë për të ridimensionuar njeriu, për të parë, siç thot dhe Hugoja, që një herë në vit thot paktën, ulu përpara parave dhe thuj kush zotron kë. Pra, kush është ai thot? Kur i ke ato, bëhet fjalë, po, se kush i ke. Edhe çfarë të ke, çfarë zotron, çfarë mundesh me zotruar? Jam dakord, kështu po. Përpiq të thotë të thuash që kush zotron kë, pra kush punon për kë dhe kush mban kë. Fakti nuk është e lehtë të dinë, domethënë, madje mund ta bisedojmë, domethënë që ne po i robrim fakt njerëzit për materinë, domethënë po shfrytëzojmë njerëzit për materinë dhe nuk po njohim më limite, nuk po dimë të ndajmë ku shkon njerëzoria nga njerëzoria dhe ku është kapitali dhe kur vjen fundi gjithë kapitali mbet njerëzoria vazhdon prap. Pra, njerëzoria është ajo që si thuhet edhe pas vdekjes, njerëzoria mbahet mend. Ndërsa kapitali shpërndahet, nuk është se ndërsa njerëzoria mbahet mend sa të jetë njeriu gjallë. Është një betejë e vështirë dhe Fitër Bajrami vjen kjo simbolike sakrificës paktën për ne këtu, që njeriu ta sakrifikoi materën për njeriu. Dhe të kuptojmë që ekuivalenti matës i vlerave në botë është njeriu. Jo e kundërta, domethënë ne shikojmë se sa vlen për njeriu dhe sa gjërat i bëjnë dobi njeriu, ato janë gjëra me vlerë. Në momentin kur nuk i bëjnë dobi njeriu si qenie, vendosen në pikpyetje gjërat ose duhet të vendosen më saktë. Dhe kur themi për njeriu, nuk them thjesht njeriu si qenie fizike, por edhe mentale, edhe emocionale, edhe shpirtërore. Pra një punë po them. Nëse nëpërmjet një pune ne arrim të bëjmë presion aq fort njerëzve psikologjikisht, sepse ato ndihen në presion për faktin që janë në punë aty,
Mendoj që duhet kuptuar mirë se për çfarë po punohet në fund. Qëllimin. Pra, qëllimi. Nëse institucionet për shkakun nuk arrin të prodhojnë njerëz, janë të dështuar si institucione në përgjithësi, po them, nuk nëse s'arrin të prodhojmë njerëz në kuptimin e plotë të fjalës, mendoj që dështojmë dhe këtu vlen sakrifica. Pra sakrifikojmë disa gjëra për të vendosur njeriu në fokus, sepse njeriu është qenia më e lartë, më fisnike dhe më kuptim plotë e Zotit. Sa arrin njerëzit të reflektojnë jo vetëm në një ditë të tillë, por ta zgjasin reflektimin dhe ta kthejnë atë reflektim në veprim, në reagim. Mendojnë që e kanë këtë lloj fuqie, këtë lloj festash, jo vetëm për myslimanët, por për gjithë njerëzin. Zoti është një, ne i drejtohemi, dikush i drejtohet Krisht, dikush Allah, dikush në një formë tjetër në bazë të besimit, ama dim që ka një forcë të mbinatyrshme. Si e kanë fuqinë këto festa për të na transformuar për mirë? Shikohet, ne mendoj që njeriu janë momente që reflektojnë kë njeriu. Pra, nuk është kush që gjithmonë ne të jemi në mënyrë të vazhdueshme të, si thuash, të ingranuar në një kuptim. Ama në mënyrë të vazhdueshme ne mund ta përsosim veten tonë. Kjo është ajo çfarë do thoja, që prandaj lidhja e vazhdueshme me objektet e kultit, me Zotin, mundëson njeriu që të ruajë këtë koherencë. Por reflektimi është momental. Patjetër. Pra festa pse është kaq më shumë si thuash z, sepse është çështje momenti. Njeriu në një moment merr një vendim. Dhe në bazë të gatishmërisë së tij shpirtërore dhe lidhjes së vazhdueshme që marr me vendimin ose me fjalën e dhënë, ashtu ai fillon të përgatitet avash-avash. Unë mendoj që njeriu është qenie në proces. Pra nuk mendoj që njeriu është një qenie që po themi robotike dhe mbyllet këtu. Ai mundet në një kohë të ketë një kuptim, në një kohë tjetër ka të kundërt asaj komplet. Ajo që të ta bënte të vazhdueshme është lidhja e njeriu me besimin, gjithë se cilin formën e vetë, po lidhja e vazhdueshme me besimin duke i dhënë atij reflektim, se besimi këtë bën fund fundit. Është një reflektim i brendshëm, që në fund mund të reflektojë si jashtëmi. Lidhja e vazhdueshme, siç janë festat e ndryshme, adhurimet e ndryshme, përkujtimet e ndryshme, të cilat nuk është kusht që gjithmonë të ketë lidhje fetare, po mjafton njeriu të reflektojë. Pra, unë them gjithmonë, nëse hedh shikimi nga gjithë universi që na rrethon, nuk tregon gjë tjetër vetëm se nevojën për të reflektuar. Pra për të kuptuar çfarë pozicioni kemi ne këtu. Çdo gjë është në vend të vet. Çdo gjë, dielli, hëna, yjet, forma, natyra, ciklet e stinëve, çdo gjë në vend të vet. Ajo që bëhet pyetja më e madhe unë ku e kam vendin. No? Dhe kjo përpjekje që bën njeriu për të gjetur vendin e tij, për të kuptuar pse në madhe të ekzistencës së vet, sot për sot, pra pse unë kam lindur tani, që pun kam unë këtë botë, atëherë pse duhet të vdes, pse unë jetoj, qëfar qëllim kam unë që siel pasardhës, që rull kam unë në jetën e këtyre, që pesh kam unë botë, për dhe i sa më ka siel Zoti, të gjitha këto pytje nuk janë të lehta, janë shumë esenciale, por përpjekja për t'i gjetur, janë ato që na bëjnë neve të reflektojmë dhe të ruajmë një lloj koherence. Sepse njeriu kur e kupton pozicionin e tij dhe kur është në kërkim të një pozicioni, në përgjithësi përpiqet të maturohet. Pra maturimi është një lloj vetëdije para veprimit. Pra njeriu maturon sjelljet e tij. Dhe prandaj për shembull predispozohet që kur njerëzit janë maturant, pra janë të matur. Predispozohet që janë të matur. Që bëjnë disa provime që tregojnë edhe vullnetin atë maturimin. Kanë arritur një lloj maturie. Më pëlqeu paralelja që hoqe. Në festën e Kurban Bajramit, si është tradita në fen myslimane, si ndahet kurbani, si ndihmohen njerëzit që janë në nevojë, si u gjendemi pranë atyre që ndoshta janë vetëm edhe nuk kanë mundësi për të shtruar një tryez dreke apo darke, kryesisht dreka kam përshtytje. Dreka, për Kurban Bajram është dreka. Ne do ta nisim që herët në mëngjes, të gjithë besimtarët zgjohen për faljen e mëngjesit, pra ose të namazit të sabahut që njihet tek ne, ose të agimit, dhe pastaj drejtohen të gjithë, e mira është të merren familjarët, të merren fëmijët, të merren bashortet, qofshin edhe duke qenë edhe audiencë, dhe drejtohemi drejt sheshëve, nëse falet në sheshe ose xhamive, nëse falemi në xhamia. Nesër, që nesër është ajo, në 6 të mëngjesit, kryhet riti i faljes së Kurban Bajramit, i cili pas faljes pastaj pëlqehet shumë të urohet. Pra,
të kërkohet në përgjësi në traditë e profetës të kërkohet edhe falje njerëzve. Pra, për gjërat të cilat kanë kaluar një kohë, të cilat mund me dashje, pa dashje, njeriu është përhumbur. Dhe ai moment mundet ta ndihmojë njeriu që të kërkojë falje tjetrit, sepse Telina e nderuar shikoj tek ne muslimanët është shumë e rëndësishme kjo. Mendoj që edhe ke fetë të tjera, ai sa kam lexuar unë, që haku i njeriu është më i rëndë se haku i Zotit, themi ne. Po çfarë do të thotë që hyrja në të drejtën e tjetrit është shumë më e rëndë se ndaj robit me Zotin. Pra mëkati që i bëjmë Zotit nuk është më i rëndë se kur ja bëj njeriu. Është shumë e rëndë kur ja bën njeriu. E kuptoj. Sepse Zoti është mëshirues edhe fal. Edhe fal. Nëse njeriu nuk të fal. E vërtet. Dhe prandaj ne përpiqemi që këto festa që çdo besimtar të kërkojë falje tjetrit. Pra të kërkojë hallallok themi ne në gjuhën fetare. Dhe pastaj është shpërndarja që ndodh e disa kostive modeste, pëlqehet të fillohet me atë që ka quhet thërja Kurban Bajramit, pra flimi i Kurban Bajramit gjithmonë për ato që kanë mundësi. Dhe shpërndarja është e pëlqyeshme fetarisht, ndahet në tri pjesë. Tri pjesë, po. Një për të afërmit tuaj, një për të varfërit, edhe një për familjen. Pra ndërhet tre pjesë, është simbolike e ndarjes, që do thotë njeriu e kupton që nuk mundet e parë të festoj vetëm se nuk ka sens. Nëse flasim për festa hyjnore, edhe këtu është e bukur, njeriu nuk i lejohet të bëhet egoist në të moment. Duhet kuptoj që ne festojmë kur festojmë dhe ato që s'kanë mundësi të realizojmë festa, dhe kjo është festa reale në fakt. Pra, diku kam lexuar tek Nietzsche që thot, unë nuk besoja, thot, në Zot, se në fakt ai nuk beson. Mi po njëherë, thot, isha në kuriozitet, thot, a kam apo s'kam shpirt. Pra, në esencë, a ekziston shpirti tek njeriu, dhe njëherë, thot, në një rrugë, thot, gjeta një lyps, i cili më preku shumë, thot, dhe i dhash disa të holla. Atje e kuptoj e Nietzsche. Më lëvizi diçka në ndërgjegje, thot, dhe mendova që jam, pra shpirti ekziston. Pra, është një moment ku njeriu, kur jep, shion, pra kur jep, kur ndam, themi ne, shion. Ndjen më shumë se sa kur me... Ndjen më shumë, fa, kur jep me shpirt, pa tjetër, me zemër, se këtu është esenca, njeriu fillon dhe ndjen diçka. Simbolika kësaj është kjo, që ne të ndajmë edhe për të afërmit, duke thënë gjithmonë që rrjetet sociale janë aq të mundura të na afrojnë, më po na kanë larguar me të afërmit dhe na kanë afruar me të largët, them unë. Domethënë me të afërmit na kanë larguar dhe me të largët na kanë afruar, është për të habitur në fakt. Por është shumë e nevojshme që sot të në këtë ditë, për shkak të çështës nesër më, të shkojmë tek farefisi, pra të njerëzit tonë, të cilët janë njerëz të gjakut, janë njerëz që na lidh diçka, për të asaj çka ne japim apo si japim kuptim, është diçka tjetër që na lidh. Dhe e treta gjë që është njerëzit nevojtarë, që është shumë e rëndësishme, madje unë do, me qëse ka mundësin dhe unë falenderoj, gjithmonë i këshilloj besimtarët, thëmë kur qëkoni të nevojtarët, duhet bëni kujdes të ruani në maksimum dietetin. Pra, që të mos e fyeni në çdo lloj forme, kjo është e patolerueshme. Pra të ruani në maksimum dietetin e ti, pra ti jesh ti ai privilegjuar që ai e pranon. Pra ti t'jesh ai i bekuar që ai po ta pranon ty këtë mirësi që ti e ke momentalisht, po nesër dhe mund mos ta kesh, po mund të kesh edhe më shumë. Por rëndësishme është që atë nevojtarin mos ta bësh të ndihet i tillë. Përkundrazi, ta bësh. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Sepse me dashje apo pa dashje ndërruhet, ne kemi rënë në një lloj spektakli imazhi dhe të nevojës, edhe kjo deri diku nuk ndihemi qetë. Nuk jam i rahatuar kur e shikoj që bëhet spektakël imazhi dhe me nevojën. Duhet ruajtur identiteti, nderi, karakteri i tij, pa çka sa ti është pluhurosur nga nevoja. Por në thelb, ai mund të jetë njëri shumë fisnik, mund të jetë njëri shumë i ndershëm. Rrethanat e kanë. Mund të jetë njëri i jashtëzakonshëm, por janë rrethanat që ciklet e jetës ne nuk e dimë si shkojnë, që mund të shkojnë për gjithë secilin prej nesh, por të paktën identiteti i njeriu duhet të jetë shumë i kujdesshëm. Dhe e them këtë sepse në rastet e festave, të gjithë mundohen me dhënë, por mënyra si japim ka shumë rëndësi. Pra për mua nuk ka rëndësi çfarë japet, dhe fetarisht kështu është. Profeti Muhammed thotë, nuk, domethënë, mënyra se si e jep njeriu bën diferencë mes
një gjë e vogël dhe një të madhe. Pra ajo thot me jetën, pra me sinqeritetin. Mënyrën se si ne e japim. Dhe në fakt mënyra do bëj diferencë. Mund të bëj një pyetje Vladi si teolog, besoj do më japësh për këtë përgjigje sepse unë nuk ri dot ndonjëherë pa I lidhur gjërat dhe pa diskutim që si shkrimet e Kuranit, si shkrimet e Biblës kanë shumë të përbashkëta mes tyre. Mesazhi që përcjellin pa diskutim është dashuria për ulje, pendesa, falja, edhe shumë të tjera që e përbëjnë në thelb individin sepse jemi rob të Zotit, kështu që vetëm prej tij mund ta marrim faljen, të paktën unë kështu besoj. The bëhet ndajt në tre pjesë. Pa. Një për vete, po e nis nga vetja, edhe pse nuk jam egoiste, pa. Një për të afërmit edhe një për personat në nevojë. Mund ta lidhim këtë me trininë e shenjtë në Krishterim? Jo, jo, nuk është. Ajo është është ja nuk është gjë tjetër. Apo është jo, për këtë rastësia. Ajo është gjë tjetër, jo, është gjë tjetër. Këto janë numra, shiko, 3-shi, 5-a, 7-a, janë numra që kanë një domethënie tjetër. Pra edhe, kanë një, edhe në besim, apo në numerologi? Edhe në besim kanë, për shemull, si që janë po themi ne, për shemull, 7 katqijet e tokës të Zotit, pra. Ose në thë nëntë emrat e Zotit, për shemull. Ose kanë, janë disa numre që është një shkencë specifike, në fakt, që meren me këto, po mund kënë një do me thënjë tjetër, po kjo rast nuk është se ka. Kjo është thjeshtë struktura e shoqërisë. Atëherë bëra un lidhjen. Pra struktura e shoqërisë që njeriu I ka lidhjet më esenciale ose duhet I ketë më esenciale me këto tre struktura, po ka dhe trup, shpirt, mendje, ka. Patjetër. Pra ka shumë gjëra që edhe mund t'i lidhim. Që lidhe, e kuptoj. Edhe mund ta kenë një domethënie, ja, pa çka sepse si thaj, e vërteta ekziston edhe pse ndoshta ne nuk e kemi rrokur dot. Kështu që unë nuk jam I fushës kësaj. Kështu që jemi. Meqë jam shumë korrekt me shpjegimin që bëre. Disa mesazhe që do doja të përcjellim kryesisht për ata që na ndjekin, po për të gjithë shqiptarët aq më tepër, meqense kemi rastin e Kurban Bajramit në kohët që po jetojmë që ndoshta shpeshherë dhe nuk po e kuptojmë që duam të bëjmë, ku duam të shkojmë dhe çfarë qëllimi duam të arrijmë. Drejt. Ndërvet e rina, gjithmonë njeriu do shkojmë tek ajo e bukur azem shkrelit kur thotë kur ta shikoni veten sy në sy thotë ta përqafoni apo ta kishe bështy. Pra në momentin kur njeriu qëndron përballë vetes tij, duhet t'i jap një domethënie kësaj dhe rruga për t'i dhënë domethënie është ajo që pëlqehet. Mesazhi I parë është njeriu që të gjejë veten e vet një herë. Ky çfarë është? Ky çfarë don? Ky çfarë kërkon? Ky çfarë ka? E dyta të kuptoj pozicionin e tij në botë, rolin dhe funksionin dhe të kuptoj bekimin që I ka dhënë Zoti për fatin që është I gjallë. Pra është këtu. Dhe dita përdor këtë. E treta është kuptojmë që çdo që në njerëzor është krijesë e Zotit, nuk ka të madh dhe të vogël. Pra nuk ka superior dhe inferior. Të gjithë janë krijesa të Zotit. I vlerësojmë ne, kjo është bekim për ne, nuk I vlerësojmë, kjo është provë për ne. Edhe njëri që është I sprovuar, momenti kur ne e shikojmë, a I kthehet sprovë për ne, jo më sprova, s'është më për atë. Ai e ka kaluar të vetën. Ai e ka kaluar të vetën, po është jona tashmë. Ne vehemi në provim, ne vendosemi në sfidë. Sa dim ta falenderojmë Zotin, unë them gjithmonë, kur ta takoni për shkakun një të verbër, I sprovuar je ti që shikon, jo ai që nuk shikon këtë moment. Për shembull, sepse ti që shikon çfarë shikon, ti që dëgjon çfarë dëgjon, ti që flet çfarë flet, ti që ke mundësi të lëvizësh ku lëviz. Dikush nuk ka fëmijë, po ti që I ke. Ti çfarë bën? Pra, e gjithë kjo njeriu ditë vlerësoi, të ditë të mas në peshën reale gjërat. E tjetra është që njeriu të ngjitet mbas vlerat mëdha se gjithmonë e fituar. Për shembull, po marr zili. Zilia çfarë është? Është një lloj emocioni, është një lloj helmi që e pim ne që e kemi dhe presim vdesa që kemi natë. Po helmin e pi ti. Helmin e pim ne. Pra nuk mundesh për shembull ndërrohet e linja. Të kesh dikën deri natë, po spatë natë veten. Është shumë e vështirë. Fillimi I natit kalon nga ti. Pastaj do godas atë. Atë në fakt se godet, si natë është imaginar. Absolutisht. Por njeriu do si se ka në fakt e ka edhe Krishti këtë, do gjykohesh nga gjykimi jot. Pra, ti fillon dhe gjykohesh nga ajo që ka ke gjykuar. Dhe të gjitha këto smundje që flasim në shpirtërore, njeriu sot po e bëjnë në ankth. Njeriu sot është ankthios, pse? Sepse vuan për brenda. Nuk I heq dot, nuk relaksohet, nuk duhet heq dorën nga këto gjëra. Qaj në zilia, inati, shmira, krahasimi është shumë I dëmshëm, konkurenca prapë dëmshme, për inat tjerëve, nuk jetohet për inat tjetër, jetohet për knajsin tënde, jetohet për bekimin që kjeti, në formën tënde, që rëndësi ka. Pra, bota imazhit e spektaklit, I ka futur njerëzit në krahasim, në konkurencë, në një loj krahasimi imazhit, sa që janë ankth, ma dhja mendoj që janë ankth.
po studioja pak a shumë njeriu në smartphoneizuar, po thoja. Imagjinoj, ajo është në angst, për shembull, po nuk e fotografoj momentin, po nuk e kapi momentin, jo ta shijoj. Angsti. I ku aqës një foto, i ku momenti. I humi momenti, po i humi duke fotografuar, duke shijuar, dhe është një angst njeriu. Pra duhet bëhet ekzistencial, themu, prezent. Këtu, me gjithë qenjen. Dhe kur ta dëgjojnë njëri, ta dëgjojnë me gjithë qenjen e ti. Jo të mendoj qëfar ti thot, po qëfar po më thot këj mua njëherë. Pa të dëgjojnë me vëmëndje, këj kush është. Dhe tjetra të respektojnë njëri u familjen. Është vetë me bërtham, ndërruat e lina, ku ne kuptojmë djenjat e para, me shirojmë shpirtin tonë, me rjetë jeta jonë, është momentet ku ne fitojmë për spari gjërat të cilat në vazhdojnë edhe ecim me ne gjithë jetën. Goditja familjes nuk është thjesht po them një gjë të cilën thjesht na shqetson, na rrezikon të ardhmen, goditja familjes. Tjetra, të rritë kuptojnë rolin e tyre të rëndësishëm për të ardhmen e brezave që kanë, për të ardhmen e shoqërisë që kanë, për të ardhmen që kanë vendi i tyre, për shpresën që na japin zgjidhje. Të gjithë njerëzit syt këtë rritje kanë. Mos din ta keq përdorin fatin e madh që janë të ri. Ta keq përdorin në gjërat të cilat nuk bëjnë gjë tjetër vetëm si degradojnë ato. Mesazhet të cilat mendoj që duhet shkojnë është njeriu të jetë pak më shumë i vetëdijshëm dhe paqësor. Është shumë e shkurtër bota, më nuk ka kohë. Po nuk e ke kohë ti për të urryer, nuk e ke kohë për të ofenduar, nuk e ke kohë për të mallkuar. Nuk e ke kohë, se mallkimi, thot profeti, është një gjë që nëse nuk bie në atë që e ke hedhur, bie mbi ty, thot. Pra nëse se meriton ai për cilin t'ia ke thënë, ai kthehet automatikisht ke ti, thot. Në asnjë vend tjetër nuk e mban, thot, qielli se mban, toka se mban, askush se mban, thot, mallkimin. O bie mbi atë që t'ka bërë padrejti realisht, dhe njeriu mund mallkohet si është bërë padrejti dhe bie. Ose thot, nëse s'ka, ktheja thot. Që është një gjë që ktheja nga një nga këto dy thot do ta marr këtë. Prandaj është koha dhe mesazhet e fitë Bajrami sjellin që njeriu ta hapë derën e zemrës, të jetë më i qetë, më i vetëdijshëm. Njeriu nuk është kurrë i pasur ai që ka, po ai që s'ka nevojë. Ka shumë njerëz ndryshe të linjën që nuk kanë nevojë për gjë, janë shumë rregull. Janë relaks, janë të qetë me veten. Nuk mungosh në paqe dhe kjo është kulmi, ha? Sepse çdo gjë arrihet për zbrëndshmi. Pra, ka një ngatërrëse mendoj, ne ngatërrojmë shpesh kënaqësinë me lumturinë. Kënaqësia është proces fizik. Lumturia është shpirtërore. Është gjë tjetër, është çështje ndjesie. Kënaqësia është, për shembull, pse shkojnë njerëzit me pushime dhe nuk janë të lumtur, nuk qetësohen? Sepse nuk vendosin dot atë balancë. Sepse arrin kënaqësinë, jo lumturinë. Është vërtet. Lumturia mund të jetë edhe po të shkosh ndoshta të vizitosh një mik në spital. Edhe pse si e fare kënaqur, po je i lumtur. Mund të jesh i lumtur. Pse një nën, për shembull, kur lind një fëmijë, është i lumtur edhe pse nuk është e kënaqur për dhimbjet për sikletin. Sepse ka kuptim të madh shpirtënor, është çështje e lartë, edhe pse kalon nga një proces dhimbje. Prandaj duhet të rrim ti kuptojmë këto gjëra, them. Dhe fitër Kurban Bajrami vjen për këtë. Vlerësoni jetën, vlerësoni veten, vlerësoni familjen, vlerësoni shëndetin. Vlerësoni gjithë këto gjëra sepse nuk kemi shumë kohë. Të falenderoj shumë. Mesazhet ishin shumë të bukura, shumë ndjera dhe më lejon që edhe pse ndoshta pak parakoj, po besoj jam në atmosferën. T'ju uroj gëzuar Kurban Bajramin edhe t'i gjej të gjithë besimtarët myslimanë, jo vetëm të gjithë shqiptarët, me shëndet mbi të gjitha, paqe me veten edhe të ndihen të realizuar në atë që kërkojnë. Gjithashtu edhe faleminderit ty Ladi.